Do flas nga eksperjenca ime personale. Unë jam pro dhe kam bërë disa ndërhyrje goxhama si vetë pjesa e fytyrës time. Pjesa më e madhe kryesore që kam bërë, kam pasur një problem me pjesën e nofullës dhe kam pasur një progeni të mërsisht të theksuar. Progenia është kur nofulla e poshtme është bërë e gjerë dhe e gjatë. Praktikisht, unë kam hyrë në operacion në moshën 21 vjeç, sepse atëherë ka ndodhur stifikimi, po nga mosha 13 vjeç dhe deri 21 ka qenë ëndra ime dhe unë bullizohesha për atë problem që kam pasur, sepse kisha nofullën time disproporcion me fytyrën. Kështu që jo gjithmonë bukuria e brendshme është ajo që bërë. Po ndërkohë kishin në moshën e dur, ë? Nuk mund ta bëja në moshë më herët, sepse nuk kishte ndodhur stifikimi ose rritja perfekte e kockës. Spitalet të fusin në një moshë relativisht të re për të bërë një ndërhyrje. Nëse është një problematikë e cila ka të jep shqetësime me shëndetin, patjetër që mund të fusin që mos në rast të kundërt jo. Në rast të kundërt ti do presësh, do durosh. As spitali privat, as spitali shtetëror nuk të fut. Është vetëm nëse është për arsye estetike, do futesh vetëm në një moshë të caktuar. Nëse është për arsye. Nuk është me ligj, se nga që kam realizuar një intervistë ndërhyrje. Nuk është me ligj. Po, edhe fëmijët që të vegjël mund të bëjnë ndërhyrje estetike në rast ato e kanë nevojshme shëndetësore. Po pra, folëm këtë. Domethënë për arsye shëndetësore, unë pyeta, a ka një ligj? Nuk ekziston një ligj. Nuk ekziston një ligj. Ekziston vetëm prindri ose për kujdestari i pacientit dhe i fëmijës, si duhet të firmosi për fëmijë.